Vllaznia në basketbol për meshkuj doli fituese në ndeshjen e rallës atë të luajtur mbrëmjen së premtes në pallatin e sportit Qazim Dervishi të Shkodrës, duke mundur ekipin kryeqytetas Ardhmëria. Një ndeshje me dy pamje mund konsiderohet kjo për përballjen e nisur edhe nga ajo që skuadrat paraqiten fushën e lojës. Një pjesë e parë më e mirë për Kuqeblu të drejtuar nga trajneri Bledar Gjeçaj, ndërkohë që dytën skuadra musafire drejtuar edhe ajo nga një shkodran ish basketbollist i njohur Afrim Bilali e përmirëson ndjeshëm lojën, por pa arritur të frenojë fitoren e merituar të Vllaznisë me rezultatin 67-57. Se tjera me interes për publikun ka qenë vëzhgimin nga afri tre basketbolistëve amerikan të ardhur në mërkatën e janarit që për hirë të vërtetës akoma nuk janë shfaqur në pritshmërinë e dur. Pas tyre kontributit e tyre për skuadrën janë shënimi 8 pikëve gjatë gjithë ndeshjes, 6 për Free Loven, 2 për Palmer dhe 0 pikë Jackson. Rezultati foli vetë, por megjithatë prap nuk them që ka kanë një lojë mirë, na kena bërë shumë gabime. Ka shi një kundërshtar që është ka nivel mesatar, do të thënë drejtën, por që luajtën me dëshirë, me grind. Jo se s'lutin lojtarët tonë, por ne kryesore është që të zvoglojnë numrin e gabimeve dhe disa momente tek mbrojtja ato vonesat me eliminu, sepse në përgjithësi loja sidomos me lojtarët tonë thash jam i kënaqur. Këtë ndeshje thash lojtarët e huaj kishin vështirësitë e tyre sepse thash specifika ishte mbrojtja zonale e kundërshtarit. Dhe këto në Amerikë nuk ka se janë mësuar me këtë mbrojtje. Janë mësuar kryesisht losin 1-1, i ikin lojtarët dhe e zgjidhin vet. Kurse mbrojtja zonale ka veçuri që 5 lojtarët vendosin ka pozicionet tyre, janë statik, pak a shumë, me atë vish me secili ka zonat e veta, edhe na krijon probleme. Sa i përket ecurisë së lojës, duhet thënë se Vllaznia nuk e vuri asnjëherë në diskutim fitore në ndeshjes, duke dalë fituese në tre periodat e para, përkatësisht 21-13, 19-15, 16-15 dhe humbi të katërtën 11-14, ndërkohë që i gjithë takimi mbyllën me fitoren e Kuqebluve me rezultatin 67-57. Pikëshënuesit më të mirë të kësaj ndeshje për Vllaznin ishin Hamati, Gjona dhe Ndoja, tek Vllaznia përkatësisht me 17, 13 dhe 12 pikë.